Um, unë mendova ndova që diçka do të jetë e rej për nëzansit është atraktive dhe se më stanjohin më gjërsesht këtë land. Dritorin për kraje, para që e shkollës, edhe shkolla gjithashtu, por të gjitha këtu vendime së bashku janë marrë edhe nga ana e nëzënzve. Nëzënzit janë ata të cilët kanë mirë pritë, ju ka ardi që shumë e re, edhe normalisht që po fillojmë edhe peshofmi që ka ka treja kur jemi tek nxënësit, e te kemi një ish nxënëse i Lauren këtu, e cila pa ashtu është shumë e rëndësishme na treguar dhe eksperiencën tonë dhe çish kanë vendosur në fakt ciklas që më zgjidh pikërisht këtë lëndë, edhe sa so e ka arrit efektin e saj te kjo. Uh, fillimesht, uh, ka nërë si propozim në tri lanës gjedhore, si që që i kje dhe arsimtarja, ka, uh, ka qenë edukim shëndetësor, kulturgju edhe ekologi, nëse zga bëj. Uh, ne si klasë si kemi posë ato lanë me në tonë ku që dhe vetë i kena posë mëse mësë, mësë, mësë gjedhore, edhe fillimesht nga katër jekë si lanë dhe rejtë, që nuk e kemi cekë lanë tjera. Uh, kemi uh, me shumicën e votave të klasës dhe të paraleleve, kemi zgjedh edukimin shëndetësor, ku fillimesht urt e shtë të para kanë qenë shumë të entu, entu, entuiziasmume prej neve, kemi pas shumë uh, qeshur amrenda klasës, kemi pas shumë dalime mes uh, mendimeve tona dhe informatave që na i ka kadonë profesoresha, uh, kemi nguru me bëhe dhe pytje se nuk i kemi ditë termët që qështë u deshtë me pytë profesoreshen, Po, mekanimin e kohës kemi përparu shumë dhe informatat që i kemi marrë në atë lëndë kanë qenë shumë të efekshme për jetën tonë, ku kemi marrë informatat sakta dhe ku në po dalimin mes meja dhe dikujt që nuk e ka pas këtë lëndë shkollë. Mm -hmm. E kupta, po në fillimi kishit atë cikletin, si do dhe me thëmë kërë në gjoshit atë terme dhe këshu, ishit pak të habitur, apo ja? Po, po, se nuk e kena pas përmen ma herët në, në shkollë, edhe ato tema që cekën biologian shumë si nuk këhen detaje, E kure ki një lëndë që është adekuat për shëndetin tanë, që ti interesan, ose ka posë raste kur na vetë kemi posë probleme, kemi, me, me, me kalimin e kohës nuk kemi hezitu me pytë profesoreshen për ato shqecime që zakonisht shumica e rinis edhe me prend nuk e kanë këtë komunikem, nuk, nuk e marrin maspari iniciativen me pytikan, të u nguru se po të keshë ose diçka të tilë. Kjo lënda ju jo ka dimuar pastaj që edhe këto ma bete të bëni me prinderit edhe të jeni më të lishëm me to? Mu personal e që Jam prej, ndoshta jam prej e vezmja në shështëni tash që e këmë përveç për shkollës asë rëtbytyqi që, që nuk nguraj për kërgje e lidhje me shëndetin të hemë. Qoftë ai seksual ose me ndorë diçka të E kupte, dhe me thënë tash me jemi e ljyshme dhe i din një disa tërme, ashtu si që duhet, dhe kjo është në mirë në fakt. Ka patur komente negative në fillim, ose le themi fjalë të kështja, apo pse duhet kjo lëndë, ashtu si që përshohim shpesh në rrete sociale që komentohen vazhdimisht? Me thënë të drejten, me thash shqoqëria... E zakonisht ato um, si më se më së shumë të ja dinë rëndësinë dhe vlerën, por edhe njërës të cilët e njohin këtë fush, e dinë që duhet të pa tjetër ata të cilët punojnë me në vazhdimisht, në më edhe i njohim edhe dukurit negative edhe më rëna shkollës, por edhe jashtë shkollës se qka mund të ndodhë. Negative, kemi pas komente, por duke pa rezultatet e në se ne jemi për derisa jemi më si jemi, kemi dhamë betimin në mësusit që du mbrojmë prej dukurive negative në zansit, edhe e kanë pa që nuk është ashtu si që shkruhet, duke e njovë pas ta rëndësin e, e landës. E këpëta, edhe prinderit e kanë mirë pritur këte pa i dhe që bashkëpunuës. Me tonë të, të, të i, drejten e kanë prit shumë, se për unë lunëm si më simë se, i ofë këmë danë të drejten në zansve që në momentin që e zhvillojmë ne këtë landë, unë e du të vrej të kjo shqëtësimat që i kene, në periudën e, e pobërtetit fillojnë me ndryshimet e mdha trupo, po ashtu fizike, dhe du më më tregu gjithë do detaj të, të shqecimeve t'juve që ndodhe në trupin e juj. Cilat Se... kanë qenë ato shqecime, ma Shumë ta që kanë qenë nësë matë shpesht atë në dëzënsit. Që ti kanë drejtu më një herë ndështë? Shë që më të mdoja, për shambull tek femrat i kemi në periudën e pubertetit akne, që janë një prej vetive që dhe e thane shë që femrën mësë shumë të edhe tek këtë me shkujtë po, shkojnë tek këtë dermatologu, tek mjekut, mjekut të mjek të ndryshëm, apo të një konsult mjekut familjar, edhe vrenë që diçka nuk është në regull me ta, mirë po one, kur trupin tanë janë zhvillime hormonale. Edhe në e marrin pak me qëtësi, kalojnë këto periuda me ma me qëtësi, për ndryshe, përveç këtyre ndryshimeve ka pasën ndryshime të ciklit mujor, ku në zanës të, kure kanë janë paracit për hertë parë nuk e kanë ditë se çka është të ndodhë me trupin tonë. A, a jem të zhvillu diçka normal, a është në regullë, sepse shumica, shumica e nëzansve hezitojnë se mungesa e qasës komunikimit prend fmi vjen deri të kë, këj rezultat. Për ndryshe, duke i mbajt ligjuratën, e kanë kuptu edhe në të edin. Mësë të të cikim që këm pas në kodrë kësa i lande, kemi trajtu edhe shqicimet të tjera të ndryshme me në zanës. Dhe me dhenë, uh, kjo është një gjemi se të pak të nëzënsit janë uh, të orientuar me informacione. Bazë, që të masë informacione po, bazë i din, janë të përgaditon për ndryshimet që i zhvinë gjatë periudës jetës. Dhe masë marin hapat gabuar në tarnën për gjithëra. Dhe gjani, edukimin seksual si tarnë, e shohen vetëm si akt seksual. Nuk e trajtojnë më, më, më gjërësesht, nuk e kanë njojen. Mirë po, unë më thënë të drejtën, më përvjen mirë që nëse shkojmë me exit pollet ndryshme në rrethin e Ferizajit, mund vjen shumë mirë që mund të them vetëm 5% ose më pak se 5% mund kanë komente negative kjertë 90% janë të cilët më kanë përkra. Êshtë fjalla për ata që e dinë rëndësin. Se edukimi shëndetësor, si lanë zgjedhore, parashiet lënda zgjedhore parashit edhe në pas të kurnizës kurikulare, në pas të gjasht kompetencave që janë të përfshira, ku prej dy po i theksojmë që kemi individ i shëndosh dhe qytetari për gjashëm, hynë që ne si mësim dënsë kemi të drejt edhe kurikula na i mënsa ndryshimin që kemi të drejt me ndërhy 20% të materialit edhe të vendosim do ato që janë të nevojshme për, për nëzënsë edukimi shëndetsor, si land, ta cikim, nuk e përfshin vetëm jetën seksuale, po duke përfshirë prej shëndetit riprodhus, që në në kuptan dhe me thanë edhe dukurit negative, se kemi alkoholin, e kemi drogën, e kemi prostitucionin, si të, të gjitha këto dukuri, abuzimet seksuale, barazin gjinore, të gjitha këto janë që trajtohën në përmjetë kësoj të mësimit edhe zë dhore. Shumë rëndësishme edhe shpresojmë që shembulin e juj të marrin edhe gjitha shkolla në Kosovë, sepse është shumë rëndësishme edhe për mësusit, po edhe për nëzënsit me, me kryuat lirin për mu shprej për, uh, për gjitha ne nevojat edhe dhe shqecime që mundemi me pas, sidomos për një periud të nëzënësve që janë rënije dhe i presin faza në ndryshme tjetës tyre. Unë mendoj me që së cilim si më mdans e kam mendu këtë qështje, sidomas ata që janë në fushën arsimit edhe më vjen mirë që kam përkrajet të tilë, se nëse edhe drejtori edhe këshili arsimtarve se në zanës të prind, unë nuk isha mujtë me punu asë gjë vetë. Pa tjetër, Një, po se ke absolut, bështetje në... Absolut, po tjetër, në momenti që kom pasë në bështetje edhe duke që ka mund të them që trajnimet e ndryshme që i kemi ndjekur, po ashtu ka qenë edhe trajnimi i fundit që i kemi pasë në edukimi seksual gjithë përfshërës si pas kurikulit Kosovës që më kanë dimu jash zakonesht shumë, ku janë pajisë edhe me dora cakon për mësim me certifikatën të cilën e kemi, dhe me thanë, gjithdo dit dhe gjithdo vitë më shumë, jo, fillojnë a, avancimet, po, ja, fillojnë edhe ndëgjonë në tashtë hira e parë, për shambull, kërkom fillu këtë landë edhe për mu ka qenë pak e stresuse, pa, se nuk e kom se si pritët, si reflektoj edhe në zanë si cje marën, mirë po, gjithdo vetë, vit pas viti ka fillu gjithë shka, dhe me thanë, ashtu përsëmbare. edhe ti, dhe thon, nuk je penduar që që e kënë zjedur në Jo, të pa, uh, pak të nësaj përkat shkollës fillore, me ndaj që u konë uh, janë i prej vendimeve ma të mira që i kumë po. E kuptan. Mirë shumë. Mirë, uh, ne jemi në limitet e kohës tonë, po gjithës e si së shumë gjëra besëm, kjo temë është e hapur për diskutim, do kemi ju rasë presim së rishë. Falim <laughs> derit, ishte, ishte knatësi, uroj që sot e tutja të gjitha shkollat në nivel Kosovës të marrë një hap të tilë, sepse është në dobi të nëzënzve tanë për një mërçandje më të shëndechme. Shumë falim dhe shumë dhe të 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 dhe për njëve. Shum me pamit për të dhe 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 dhe